Do të pak qasë më parë, por do të lidhem drejt për drejt tani. Hergys, përshëndetje. Je nga Kryesia e Kuvendit, do të flasim pak për takimin që pati zoti Ruçi. Vetëm pak minuta më parë ka përfunduar takimi mes kryetarit të Parlamentit të Shqipërisë zotit Gramoz Ruçit dhe kreut të Asamblesë së Turqisë Mustafa Sentop. Takimi i cili mbart një rëndësi të veçantë pikërisht sepse është një takim mes numrave 2 të shteteve respektive, shtetit shqiptar dhe të Turqisë. Ishte një takim i cili vjen pas ftesës zyrtare që krye parlamentari Gramoz Ruçi i kishte bërë kreut të Parlamentit të Asamblesë së Turqisë Mustafa Sentop. Në takim është diskutuar sigurisht rreth marrëdhënieve mes dy vendeve, forcimit të bashkëpunimit ndërparlamentar, por edhe bashkëpunimit mes dy vendeve. Kujtojmë se në datën 6 janar, në vizitën që kryeministri Edi Rama zhvilloi në Ankara me ftesë të presidentit të Turqisë Recep Tayyip Erdogan, u nënshkrua edhe deklarata për partneritetin strategjik mes Shqipërisë dhe Turqisë. E pikërisht kjo deklaratë, ky partneritet strategjik ishte në qendër të bisedimeve mes dy krerëve të parlamenteve. Kryeparlamentari Ruçi, por edhe krye asamblesë së Turqisë Sentop theksuan në vijimin e bashkëpunimit, forcimit të bashkëpunimit mes dy vendeve, ata prekën edhe financimin, ndërtimin e spitalit rajonal të Fierit, i cili po ndërtohet, ka nisur ndërtimin me financat e qeverisë turke, si një moment dhe simbol të themi i forcimit të raporteve mes dy vendeve. Kryetari i Parlamentit të Shqipërisë, Gramoz Ruçi, vuri theksin tek objektivi i përbashkët sipas tim i Shqipërisë dhe i Turqisë, që është integrimi në bashkimin evropian. Ndërkohë që kryeparlamentari Sentop ndër të tjera theksoi se në takimin me kreun e kuvendit të Shqipërisë diskutoi edhe për sa i përket eliminimit të organizatës FETÖ, organizatë të cilën në zyrtarët më të lartë të Republikës së Turqisë e konsideron një organizatë terroriste, pasi sipas tyre ishte kjo organizatë e cila orkestroi, ideoi dhe zbatoi, u përpoqte të zbatonte grushtin e shtetit në mes të korrikut të 2016-s. Sentop theksoi se në Turqi është bërë maksimumi dhe pothuajse është eliminuar organizata terroriste FETÖ, ndërkohë që bëri thirrje që edhe në vendet të tjera ku antarë të kësaj organizate qëndrojnë, sikundër sipas tij janë edhe në Shqipëri, duhet të eliminuar edhe këto të themi celula sipas tij, të cilat fshihen pas projekteve dhe investimeve sociale. Ishte një thirrje kjo e adresuar nga kryeparlamentari Sentop, e cila është përsëritur sikundër thashë më parë edhe nga zyrtarë të tjerë më të lartë të shtetit të Turqisë, sigurisht Recep Tayyip Erdogan, presidenti i Turqisë, e ka theksuar shpesh herë gjithmonë të themi në takimet me zyrtarë të lartë të shtetit shqiptar. Menjëherë pas takimit me kryetarin e parlamentit të Shqipërisë, kryeparlamentari turk Sentop ka shkuar në zyrën e presidentit të Republikës ku do zhvilloi një takim me kreun e shtetit shqiptar Ilir Meta, ndërkohë që në orën 15 mësohet se kryetari i Asamblesë së Turqisë do të zhvillojë një takim dhe me kryeministrin Edi Rama. Po nisidam. Po, faleminderit Ergys për informacionin që përcove. Faleminderit ju. Ne mbritëm në fund bashkë të transmetimit të drejtë për drejtë në News 24. Për më tepër ju mund të klikoni në balkanweb.com për të marrë dhe të zbuluar informacione të tjera detaje më të fundit, ndërkohë që mund të na ndiqni edhe përmes live streamit. Unë ju falenderoj. Të tuaj, Mirota Kofshi.